Mero 27. Gjithë, qa jeti. Po dhe Po, vzikin krejt, se thëj njëri është. trëtë e pesë lule, bra, ku me nëzirë bra këtu trëtë e pesë lule, pa të aprojnë shumë. Kajtë bashkë, E kam të prumë. kajtë bashkë lule të pisë fillimit. Leonora, Mo Content, Migje, Gostivari, Princess, Tina, Violeta, kajtë bashkë njës, kajtë Gotë bashkë. këtë lule. E pse më rekërkosh se të më gjë lule, zero e kam lule. Shite, Milenka, bebi jo, ndirë, kajtë, Dion, s'ka, kush me nëzirë këtë 35 lule, për zotën. Ska lidhje. Zwanzig. Mit 10K kommen wir auf 24. More content. Great Bash, Nils, great Bash. Du hat mir Miel. Kledi, fallen dir. Kuku. Wer ein Mister Stoff, Nils. Respekt të tome, fa ndirë shumë. Hej, a jetë të mni? Po. E të sot shkruta në tyje, zbojke? Shqipe! Më ka bloku krejt, Falim më ndirë. duzi. Kinga, fa ndirë shumë. Të, Yes, gjeve. kajtë bashkë, kajtë bashkë. Edhe mu. Shqipe! Falimderit. Tre jaftë të sa të qaj duen. Shqipe, shumë falimderit për te. Oj, oj, Bani, kërë, mistë oj, shqipe, mistë pika, gjopët. ju po, që aty shtë të O, shqipe, asë mahti ma. Falimderit shumë. njërës, Perfekt, falimderit. oj, Your content. Kim. nin, isha dha binet, Diri, diri. Ma kontent, fajm dirit. ja, shkulla pësht, Njes, kajt bash, Arjeta, falim dirit. Se lë, falim dirit shumë. Se lë, thanks. pa shkrune që të Nina i shova binet. Njes, kajt bash, kajt bash, kajt bash. Mos e lëni njëri të tërën vetëm. Hajde krejt bashk, njes. Dhe një të gjosht. Yes. Sara, fëndit. Sëllë, fëndit. Ato të lartë janë krejt largë të je. Shipe, shiperia. O, zeki, zeki, oj, zekush, Kaj, o, Kosova. zemën sigurush, o, je nina Shipe, o, kinga, bre. Më kukushe. dëleni vjetën. Kajt bashkë njës, kajt bashkë, kajt bashkë. Sëllë, falim dirit. Oh my god, njës, kaj bashk. Goto, e Oh, mina. në punë të në montë. E mina me gjëra. Rune zi kundë në montë. Se kanë me gjitha petë. Leila, fa Tina! Respekt. Rune, Mirinda. qëtash, butëmi, qëtash, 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 qëtash. Shqipe, kaj bashk, kaj bashk, kaj bashk, Mina, bashk, bashk, mina, mina, mina. bashk, bashk, bashk. O, nërmaj që jam e furt, nërmaj. Kë fornirë, kë njoftu, kë u gjo Shipe, nërmode. shumë falimderit për te, Mo Content, Tina, Kledi, Sele, Leila, Gjimu, Alina, thank Dhe you, falimderit të tonë për falurusi bëjmë nga 25,2000 dhe ka dalë nëmës. ka dalë në qëtu e vazhdojmë. Faleminderit Shumë edhe jo me falimderit privat, bre. Faleminderit Mirlinda, Emina, faleminderit shumë. Hej njerës, bani follow zekin, në ruzi nga për te. dhe nëmëshe. Shumë faleminderit. Respekt për të. Dankeschön an Dhe, Alma. Vielen, vielen Dank. hej, që kështë të Dank. thotë? Oj, Nina, bëne gotë të shtrotin, ose po të avi që thotë. Nëjse, unë shu që stemi dhe një javjeli. Javjeli për ty. Ndje për lullin e parë. Për vërautën e parë. Oj, Nina.
Oj, nin, ja vjeli i kësaj shuqës këtë këtë shtë. O, dukur të jam ravincët. Fajnë dhe për follow here, sorry. Të të nga. Njes, tri herftuese dhe që një duen. Për të një lëzyshën. Qëta është bisi jem ka marrë një sëk? Oj, nina i shola bineq, pa orë me të po, ka të linë që se la. Këto, ja këna qitë emin, soki për 10 sekunda. Bash 10 sekunda, se që kaqë. Këta, ele, e thejrë. Oj, nin, kur ta mësoj që që nin ka zëmë se këm qëpë mi bletë i shafmive. Një, së fejmë, dhe të tëmë. Sokë për 2 sekunda. Me një farë qërpëllau dhe dëbarkë, se shpyrten e barkë që e kam. Shëmë e ki dëbarkë. E ty? Zezë. Zë e putë e ka. Ti dujde më bunë e bardhë. Njës e ekstrash. Pis filimit lullet. Se ka më bëshëm. 1500 pi. Kërë kërë si dadi kështë u vesh. Unë e mendoj që ka fitoj si të lulluj. Për shkak se shokë të unë ajo në duke duhe në këtu momente. Njës, këtë bashkë të apetësojmë ekstrashin. O te, qësh me të thirë? Ilma, Ilma, Lomi, a qësh me të thirë? Ina, fa në vjetë, mos më qënë i shtikla. A follow zë kushë, Ina, falimendejë. Bash me t'ingëm. Antigona, fa në vjetë. Olba, Linda, Linda. Njes, kajt bash, kajt bash, kajt bash. Om një mu, bashkërujem privat se, vala... Spot një, se di. E pas ke nërru e emrin. Melissa, fa ndir. Shqipe, fa ndir qëm. E di hav. More i kontej. Shqipe, falemderit, shumë respekt, shumë falemderit, kajtë bashkë njës, kajtë bashkë. Shqipe, shqipe, ja, të gu, të rëmë, të tëmë, kajtë, Kosova. Oja, oren, a ke ponë story që kom pësu? Po. A ke një? Jo. Ajde, shë e në live.